Live from Tirana. Live from Tirana. Me orën që është 9:21 minuta, ne jemi tani në pjesën e dytë të programit sigurisht, dhe siç premtuam më parë, do të flasim pak për atë që quhet me emrin e tij të njohur zyrtar, po themi kështu, Marco Antonio Manes, i lindur në fakt më 16 shtator të vitit 1968, njihet si artisti më i shitur i zhanrit salsa apo i muzikës tropikale në përgjithësi i të gjitha kohërave. Ka një arsye pse në Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk ka një gjuhë zyrtare, sepse dikush me emrin Marcos Antonius apo me emra të ngjashëm si ti do të presupozohet të ishin spanjoll, latin, argentinas, meksikan, brazilian ndoshta. Por ja që Marc Anthony, siç njihet në emrin e tij artistik, është një qytetar amerikan. Megjithse ka bërë prekupi të madhe në muzikë në Amerikën e Jugut, ka zhvilluar një zhanër muzikor akoma edhe më shumë nga sa njihet deri më sot, që është tropical edhe salsa music. Ai është edhe fituesi i shumë të rëndësishme ndërkombëtare, siç është për shembull Grammy Award, secilin Marc Anthony e mban 3 herë. Ka shitur deri më tani 12 milion albume. Unë e di që ka artistë të cilët kanë shitur shumë shumë se kaq, por kjo nuk e bën Marc Anthony të vogël përpara askujt. Megjithatë, për faktin që profilizimi i tij në një zhanër të caktuar të muzikës i jep gjithë të drejtën për të qenë mbreti i atij i asaj, po themi, qasje muzikore. Ndërkohë, nga ana tjetër, Marc Anthony ka bërë bashkëpunime shumë interesante me artistë të mëdhenj, veçanërisht me Pitbull e Jennifer Lopez, gjëra të cilat ne do të diskutojmë më vonë. Kështu që në këtë podcast të shkurtër, apo siç kam dëshirën të quajë në Live from Tirana podcastet tona, podcastet të pambaruara, do të flasim pak për jetën e Marc Anthony, ai sa na lejon koha, dhe sigurisht do të përqendrohemi te aspektet më profesionale të saj, te mënyra se si ka shkruar muzikë, te çmimet që ka fituar, edhe sigurisht do të flasim edhe një herë për faktin që ai mban rekordin si artisti më i shitur i salsa dhe i muzikës tropikale. Ka një World Guinness Record për këtë punë. Le të dëgjojmë të parën. Është artisti mirë baladash, kështu që e para është një balad. Danko po ma thot titullin spanjisht. Unë nuk po guxoj ta them titullin e këngës, por ju lë ta dëgjoni vet sepse jam i sigurt që do t'ju kujtohet me 3 notat e para. Siç e thamë në vitet 1990 kur Marc Anthony filloi të bëhej një artist i njohur botërisht, nuk u desh shumë kohë që të bëhej edhe artisti më i shitur i zhanrit të salsës nëpër botë, muzikës latine kryesisht. Ndryshe nga artistët e fokusuar relativisht në salsën apo në muzikën që vinte nga New Yorku i viteve 60 apo 70, apo qoftë edhe atyre të viteve 80, cilët nuk është se po vinin në muzikë të lidhur me zhanrin popullor të latinës, Marc Anthony bëri eksaktësisht këtë. Ai u fokusua te ato çka kishte dëgjuar përgjatë jetës vet, te ajo lloj muzike me cilën ai ishte rritur. Filloi të shprehte mendimet e tij muzikore në një muzikë salsa që lidhej sigurisht me traditën afrikano-latine, nëse mund ta quajmë kështu, sepse në muzikën e tij kishte padiskutim muzikë latine, por edhe pak gërshetim me blues apo me rhythm and blues, edhe zhanra të tjerë të cilët i ngjajnë këtyre të fundit. Prandaj në kohën kur ai ishte një ndër back vokalistit, po themi një ndër ata cilët performonte back vokalet e grupit Rascal Latinos, ai vet filloi të ndjente se kishte ardhur koha për të bërë një solist i vërtet, dhe albumi i tij i parë ishte një album i mbushur me muzikë freestyle, i publikuar në vitin 1998, quhej Rebel. Eci mirë, jo keq, krijoi goxha në Blue Dot Records, është publikuar në vitin 1998. Ishte i njëjti vit kur ai shkroi dhe prodhoi këngën Boy I've Been Told for Fellows. Ndërkohë, me kalimin e viteve, sigurisht ai vazhdonte të koordinojë edhe të vendosesh në muzikë në atë lloj forme që do t'i shërbente atij pasaj për të bërë artisti që ne të gjithë e njohim sot. Pasaj në vitin 1989, për të kthyer pak përpara, meqenëse që e cilësuam si back vocalist, ka kënduar për shembull, ka performuar back vocale për Anne Marie, With or Without You, që ju e dini që është bërë pa diskutim një nga hitet e mëdha të kohës që qarkullon për diskutimet e sot, e të tjera të tjera. Këto janë disa nga gjërat e para që Marc Anthony ka bërë në muzikë. Do fokusohemi pak pasaj te jeta e tij martesore, sigurisht ka qenë martuar me një nga gratë më të bukura, më seksi, më sensuale të kohëve tona, që është për diskutim Jennifer Lopez, një martesë që ka zgjatur jo pak, por plot 10 vjet. Kthehemi këtu tani për të përmbyllur këtë podcast të shkurtër me Marc Anthony dhe për të fokusuar pak te treshimet e tij Grammy. Sigurisht ka fituar pasaj edhe shumë shumë të tjera interesante, por duhet thënë që në zhanrin e tij muzikor, për shkak edhe të
popularitetit të tij shumë të madh. Ai është artisti më i publikuar në Billboard me hite latine. Ka 32 hite të cilat janë vendosur në këtë platformë dhe disa prej tyre kanë mundur të jenë edhe numri 1. Duhet thënë gjithashtu që Grammy Awards e ka janë njëkohësisht të lidhura ngushtë me natyrën e tij muzikore dhe me zhanrin latin. Ndërkohë, nuk do të harruar kurse si puna e tij është shkëlqyer në aktrim, të cilën Marc Anthony e ka bërë gjithmonë me pasion të madh dhe ja ka dalë mban të jetë në role interesante dhe kryesore, edhe për shkak të pamjes së shkëlqyer fizike. Sigurisht, edhe zëri i tij nuk lë më pak për të dëshiruar, sepse ka një kapacitet shumë të veçantë. Për mua Marc Anthony është dukur gjithmonë si një Neo në versionin latin, edhe pse ngjyrat e tyre të zërit disi dallojnë. Prapse prap kanë gjashmëri shumë të mëdha së bashku dhe kjo e bën atë sigurisht një artist po aq me potencial sa Neo apo zërat e tjerë të bukur, të cilët fokusohen kryesisht në balada, megjithëse zëra si Marc Anthony dhe Neo i kemi dëgjuar edhe në muzikë që kanë çik më shumë beat brenda tyre, sepse në fund fundit çfarë është salsa pa pak kërcim brenda saj. Në salsa house në rrymat tjera si këto, Marc Anthony ja ka dhënë mban që të arrinë përmjet muzikës edhe shumë trampolina të tjera. Sigurisht, mirë ka esur jetën e tij personale, kusht e tha më përpara, për 10 vite ka qenë në një lidhje të shkëlqyer me Jennifer Lopez, e cila mbaroi në vitin 2014. Ndër të tjera, duhet të thënë që marrëdhënie interesante martësore ka patur edhe me vajza po aq interesante dhe të bukura sa Jennifer Lopez. Megjithatë, kjo me Jennifer bëri më shumë bujë. Bashk shkruan edhe muzikë të mirë, performuan kryesisht me artistin Pitbull, i cili ka qenë një nga pikat më interesante të karrierës muzikore të Marc Anthony. Rain Over Me për shembull është një nga këngët më të veçanta që kanë publikuar të dy artistët bashk, por sigurisht edhe këngë të tjera, të cilat pastaj e bën Marc Anthony të kishte një moment tjetër shumë të bukur në fillimin e dekadës së viteve 2010. Megjithatë, fill pas kësaj pati një lloj stopimi. Nuk është më Marc Anthony që njohim ne, megjithëse muzikë ndonse rrall prap ka shkruar dhe ka qenë në një mënyrë apo në një tjetër në vëmendje, por gjithsesi ata të cilët e njohin si artist mirë dhe që e kanë ndjekur, aq më tepër kur vënë re këtë transformimin e tij nga baladat e muzikës latine në një muzikë që kishte më shumë fokus house dhe ritmin, menduam se do të bënte më mirë në këtë dimension dhe që do të rritej akoma edhe më shumë në zhanrat muzikorë që në fakt botës sot më i pëlqejnë më së tepërmi. Çuditërisht nuk e bëri këtë. Nuk është se i dha vetes forcën e duhur për të fokusuar në një karrierë muzikore me tinguj të rinj dhe me rryma të reja. Megjithatë, një rol këtu luan pa diskutim edhe karriera e tij kinematografike, që në vitet 2008-2009 ka qenë po një lloj intensive edhe konsiderueshme. Rain Over Me, me qënë se ne e përmëndëm dhe sigurisht kishim bërë plan që më parë që ta luanim se këngën e fundit në këtë bisedë interesante të lidhur me Marc Anthony. Për 10 minuta në Top Albania Radio transmetohet edicioni më i shkurtër i lajmeve, nuk e di pse s'dashkam ti përfundoj fjalët sot. Dhe ne rikthehemi në pjesën e tretë të programit. Flasim çik për pse njerëzit gënjejnë me një psikologë shumë interesante që e prezantojmë pas pak live from Tirana. Let's go. Live from Tirana.